Prokuroria e posaqme kundër korupcionit dhe krimit të organizuar kërkom të dërgojnë në qeli ishë prokurorin e përgjithshëm Adriati Klala. Në konkluzionet përfundimtare të lezuara këtë të premte, prokurorët e spak kërkuan deklarimin fajtor të lalës dhe dënimin e ti me dy vite burg. Për shkak të ulljes që garanton gjukimi i shkurtuar, kërkesa përfundimtare e spak për ishë krye prokurorin ishte një dënim me një vit e 4 muaj burg. Përveç vuajtjes në qeli, prokurori Klodian Braho kërkoj si donim plotësues për, për jashtimin e lalës për 5 vite nga gjdo funksion publik. Ishkrye prokurori u hetua dhe gjukua në gjendje të lirë, qka do të thot që edhe nëse donohet me burg, a i nuk shkon në qeli para se një vendimi tjil të jepet nga një gjukat apeli. Lala nuk ishte në salë gjatë ledzimit të pretencës, ku përfajsua nga avokati i ti. Hetimin dhe ish kreu të prokurorisë përgjithshme nisi në mars të vitit 2018, kohë kura i kishte përfunduar mandatin e krye prokurorit, si edhe dhe ndërheqen nga statusi i magistratit. Filimisht, a ju hetua për 4 vepra penale, me së cilave shpërdërim dhe tyre dhe pastrim parash, por në përfundim u dërgua si i pandehur vetëm për fshehje dhe mos deklarim të pasuris. Gana tjetër një apartament i ishkure përkurorit në durës si edhe 4 si përfaqe truali, gati 20.000 m2 në total, janë në sekuestro për logaritë një jetimi pasuror njësër ndajti në zbatim të ligjit antimafja. Prej shkurtit 2018, Departamenti Amerikani Shtetit e ka shpalur non grata Adriatik Lallën dhe i ka ndaluar ati dhe familjes hyrje në Shëbëa.